përshëndetje orkide në shtëpi. Në videon e sotshëm do të prezantoj një tjetër orkide të koleksionit tim. Doriatonopsis anagarati Socadi e inkroquar me kryqëzim pra me Phalaenopsis lobi. Një orkide e vogël, nuk është orkide e madhe pra. Lobi është një miniatur. Kur e bleva nuk ishte e vogël, pra nuk ishte e foca fiore, nuk ka gjë më të bukur, kur e çon në lulësi një orkide që më e vogël. Edhe çon në lulësi, pra. Lullet shif si duken, si një balerina. Ne shikoni labela, fantastik. Nuk të orkide e adhuroj shumë. Shikoni diferenca që ka pra lobi është e vogël fare pra edhe kjo si orkide është e vogël nuk është shumë e madhe ma shikoni miniaturën pra që është lobi me konfront me hipit me e kësa orkide pra për sot video mbaroi mirë pashim në video të tjera.